Personazhi I parë vjen nga Tirana dhe prej vitësh I është përkushtuar transplantimit të flokëve, duke sjell metodat më të reja të fushës e gjithashtu duke ndikuar në thyerjen e tabuve dhe stereotipeve rreth ndërhyrjeve të tilla. Me shumë kënaqësi në studio Fatjon Gjokën. Broma, mirë se erdhët. Kënaqësi që ju kam sonte në lidhje. Po e kam një pyetje kështu të përgjithshme për të dytë. A ka akoma stereotipe për sa I takon mirëmbajtjes? Unë do flas për pjesën e flokëve. Në fillimet tona ka qenë shumë e vështirë. Pjesa e stereotipeve, do thonë ishte turp tregoj që I kam mbjell flokët, ndërkohë tashmë persona publike kanë bërë si politikanë, si nga showbizi, dhe tashmë njerëzit janë më të mësuar me pjesën e ndërhyrjeve estetike, po themi, siç është mbjellja e flokët, dhe është diçka shumë komune, shumë normale për sa I përket stereotipeve. Është thyer tabuja. Ka kohë që është, sidomos mbas pandemia u vret një pjesë e shtimit kërkesave si për ndërhyrje estetike ashtu edhe për mbjelljen e flokut. Duke qenë specializuar në fushën e mbjelljes flokut, ne lidhim çdo gjë me mbjelljen e flokut, duke qenë diçka që ne e bëjmë mas miri. A duhet shihen si luks të gjëra apo si diçka që njerëzit kanë nevojë dhe I bëjnë të ndihen mirë? Absolutisht fare. Gjithmonë duhet parë nga këndvështrimi I personit që nuk I ka flokët. Absolutisht nuk hyn te luksit. Dikush që është pa flok, vjen për të përmirësuar diçka, për të rregulluar diçka dhe sigurisht ka të bëjë me vetbesimin.